Fallen, Ujam Martin, jam studiate SOAS, Università de Londres, jam tridiete pes viec, bun ja kurs te dokumentacion, edhe diskretion te gluheve, ma përken shum te studiar tu, përqe ka shum ginde interesante, edhe gluha i me mamës ishte tu e vdekur, nani, e më përken shum te mësuar si te preservuar gluha jonë. Edhe ishë shumë jinde ka të gjithë ana e jetës këtëm.